Nëse nuk i besoni edhe veshve t'juve, kur ta ngoni një njeri tu bo pazare, e nihet ky, e nihet ai tjetri, e nihen fjalët krejt ren ka i bojnë pazaret, unë s'di mo çka me ju thonë juve. Seriozisht po i thom. Ai incizim është i drejtpërdrejt prej shokëve tij dikuj aty që ka incizu ka bo pazare. Tash, kur po i shoh qytetarët e Drenasit, llapa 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 shuplaka, e tu piskat Ramizi Ramizi, unë për veti po çuditna. Qysh i mshon njeri vetit, Po cërkes për Ramizin. Po njerëzi, nuk o let mi lëshu njeri grozhdin kur të mësohet me hongër. Nuk o let mi lëshu milionat, ai na normal që ai lufton për me nejt në pushtet. Pa parti, pa kurgjo, filika e qashtu del, lufton. Po jo duhet me kon të vetëdijsum, Edhe me qitë gishtin kry, edhe me menu, që keni një incizimin, vlla, jau kanë qitë, pazare milionshe, e sa pazare që në bo që si keni një ju heq, edhe mos mi përkrah more njerëzi. Në rëne, nuk e ka i me tapi Drenasin, me tho, nuk është Drenasi pronë e tina, po i një unë dhe po thojnë, familjet e dëshmorëve anë e knej, familjet mëdhaja. O, dëshmorët janë dek, o, vlla, mjerët ata që kanë lo për mas. Dëshmorët janë dek, këta, gjallët, ta e kanë dhinë ta, ta kanë vjedhë sa kanë mujtë, ta e kanë shkatërru Kosovën, ta veç për veti kanë vjedhë. Që bre merri shembull në mua, ju e dini çka kom bane. O për besë 25 vjet përkrahje ty në jem konë. 25 vjet pa nalë kurrë, kush u konë ma aktiv se unë për ta. Kurgjo bre s'më ka nimu, pasha besën e Zotit. Më akuzojnë ta të lëvizje se këta farë, që ta farë hamamat, jo këti ke marrë miliona këni, pasha Zotin jo, veç kom shpenzue. Po këta si japin kërkuj o njerëz, ta kërkuj si japin, ta veç marrin. Milion komunista shkove të funit, mu tërhjek prej krejt partive, se s'ka gjo në to. Edhe opozita ka venin e vet aty i merr paret, i merr rrogat, nuk e prish, edhe pozita që ashtu, edhe këta bashkëpunojnë në fund, kush e han, e han populli. Edhe në Drenas, del Ramizi qet kardha përdhishta, kush e han, e han qytetarët e Drenasit, kryel. Ndrrone qitja votën Petrit Hajdarit kësi o provone, që s'punon 4 vjet qitën edhe tonë. Mo jo mu, mu ngulfat një njeri aty me rrena tina dhe mu que e me votu e me bon kërsh. Po që, s'po di unë e tjera të fshatra, a keni ujë ju, a jo, në shtëti s'ka bre vlla. Unë që, jo më la me laj sa kum nejt, një bonash aty kërkëceve në shtisha nxjerr ujt flajëm me laj, se këtë pasha Zotin u bona sikur më pas kon në Afganistan. Jo bre vlla, që s'ki uj, mas pari, aty s'ka jetë. Jo që unë lama, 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 i shoh, mizi, mizi, la, kampioni, kam, me shka kampion, vlla. Me shka? Unë e pata sot edhe me Nasimin, i shkrua edhe privat, thash, të kom përkrah, të kom dasht, e krejt tash po qyty, s'po të përkrah, as, as ja ki qëllu hiq, me qatë deklaratën që kishtë thonë. S'ja ki qëllu, vlla. Duhet, kom dasht, e jam pro, jam kon gjithmonë, besa kom thurë kongë për Nasimin, ju e dini shumë mire, i kom përkrah gjithmonë, thash, po qyty s'ja ke qëllu hiq, s'o kom mirë mu përziti në Drenas hiq, që e ki Deçanin atje, vlla, e keni probleme sa të dëni, edhe, thash, çka të lidhë ty me Ramizin, a bo me ditë. Edhe s'është mirë këto pjera, komuna tjera që janë, mo mirë është mirë me komunë të vetë, jo me komunë Drenasit. Tash, shtruhet pyetja, ku ja keni qitë terezin ju edhe qysh po doni me jetu ju, po doni me jetu pa ujë e me rrena, apo po doni një Drenas tjetër. Nëse doni me rrena, me, me kalue kohën edhe me rrajton kohën, mi pasunu ata njerëz, Ramizin që ka dhe njerëz të vet, vazhdoni, po nëse doni një Drenas tjetër, mi qelë sytë, mos e votoni mo. Unë mu personalisht, s'më që kanë si jetova në Drenas, si si jetova, si unë tek e funit, e kam edhe pak sene i shes krejt, i hjek edhe s'vi mo kurrë hiq, rri që të nësë di. Bili ujë kam më lo boll edhe me hongër me pi kam. Amo, më dhem shpije ti edhe për ata njerëz që janë atje, që janë mëshirën e Zotit, sidomos pleqt, edhe, qëni ti jo, infrastrukturën, shkoni këqyre në Drenas, shkoni këqyre në Skenderaj, çfarë dallimi është? Si nata me ditë. Skenderaj ka qenë komuna më e varfër në Kosovë. Sot është komuna gati më e mirë e ndërtume, E merrni krahasimin e Drenasit me Skenderaj, e këqyrni. Çfarë dallimi shumë të madh ka. Ndryshim s'ka nëpër katune, edhe në Drenas diku po, diku jo, bërllok në tana anët, që tash ja ka nisë kishe me shtru diçka, me bo diçka, qatë shesh, hiq në gjithë kocka, gjujt do kocka të vjetra, edhe kurgjo hiq. Tjetër sen që ka bo, Allah. A ka qenë në fabrikë, a ka qenë me punësu njerëzit, A që ka bo? Për ndërtime private me njerëzit privat që aty kanë 20 kat ato, ato janë, ato janë private tyne. Si u përzi Bekimi, e kum di që aty nuk ka kurgjo dhe ndoshim i ditë, që si hov, Drenasi, nëse don mos më bo rezil, le të voton Petrit Hajdarin. E nëse do më bo rezil Drenasi, voton e Ramizin, Ramizi shihet kjartë që është fill me lëvizje Vetëvendosje, veç ata po e përkrahin, tanë na anët. Si mi vetu, mi votu lëvizjen, si mi votu Ramizin, njëjtë është. E që doni më bo rezil, votoni. Që doni me qëndru taman si Drenicë, mos e votoni, votoni Petrit Hajdarin. Përndryshe po bim si kese, bini krejt spirrat ka dasht me shti në Drenas përmes Ramizit edhe me bo Drenicën me lëvizje Vetëvendosje. Ajo është katastrofa më e madhe. Se Drenica nuk ka qenë me lëvizjen kurrë. Individa ka, po si Drenicë jo. Hapni bre sytë bre për rizat zotit se mos na bëni hor se e, unë personalisht nuk njehna mirë edhe kur kur i shoh për shembull të lëvizje që i bëhen këtu dallavere këtu hajnie këtu vëllai është katastrofë e sidomos kur e di që ky nuk është me Partinë Demokratike hiq po është me lëvizjen Vetëvendosje. Kjo është katastrofa më e madhe. Nëse analizoni, e ngoni videon, e analizoni mirë, atëherë shihni që aty janë pazare milionëshe, vallahi nëse e di, më ndodhë qaja pej një kryetarit komunës, S'ja kishin pas ratin mo jashtë e në fushatë me dalë kurrë, po drejt e kishin çu në burg. Po në Kosovë bohet gjithçka. Kosovë gjithçka ndodh. Vidhen milionat, miliardat, vrahen njerëzit, bohet gjithçka edhe pshton njeri se s'ka shtet, shteti s'funksionon, u paralizu, e kanë kap hajnat në dorë, shpijunat, Pasha zotin shteti i Kosovës është në rrezik ma të madh kurrë nuk u kon. Ku s'ka ligj, ku s'ka siguri, ku s'ka e çfarë shteti është ai vëlla? E për fukara ka kris kiameti. Bani çka doni veç ma vonë kini mu bind me fjalët e Basit Nurë. Përshëndetje.